Zonja Ministre, faleminderit për vëmendjen që po i kushtoni emisionit 31 minuta që mbështetet nga Ambasada Amerikane nga programi Offside në televizionin publik shqiptar. Nisur nga numra në rritje të rasteve pozitive, të fataliteteve dhe shtrimeve në spital, përse ka dalë situata jashtë kontrollit e COVID-19-s? E para do doja që të saktësoja që nuk është një situatë e cila ka dalë jashtë kontrollit, por është një situatë e cila është deri më tani e kontrolluar, pavarësisht se po përballemi me numra të shtuar të rasteve të infektuara. Jemi në një situatë sigurisht shumë serioze, e cila po trajtohet me përgjegjësi maksimale nga qeveria shqiptare. Ajo çfarë vlerësohet është padyshim një situatë e cila vijon të ndiqet dhe të monitorohet në mënyrë shumë dinamike nga të gjitha strukturat e shëndetësisë. Jemi duke punuar fort për të gjithë testimin dhe gjurmimin e rasteve të dyshuara, gjithashtu dhe kontakteve të tyre, me qëllim izolimin e tyre dhe ndërprerjen e zinxhirit të infeksionit. Zonja Ministre, a u shfrytzuan 3 muajt e karantinës për të rritur kapacitetet, duke qenë se thamë që do kemi shtim të kapaciteteve spitalore, ndërkohë që vetëm kemi spitalin COVID-1 dhe COVID-2 eficient, ndërkohë që ekipet e gjurmimit, siç janë ekipet e epidemiologëve, nuk janë shtuar në numër, janë ato që kanë qenë. Në tërësinë tonë, ne kemi të dedikuar rreth 550 shtretër për rastet për atë të cilat kërkojnë trajtim spitalor dhe gjithashtu patjetër që kemi edhe një plan të tjetër nëse do të rriten nevojat për të shtruar më shumë se 500 pacient pra në këto struktura spitalore. Ditët e fundit ka patur raportime nga shumë qytetarë të cilët janë lënë në pritje për një kohë të gjatë për kryerjen e një tamponi, edhe kur ata kanë qenë përputhshëm me kuadrin klinik të shenjave të COVID-19-s, janë bërë edhe dëshmi publike në media gjithashtu. Ndërkohë, kapacitetet ditore të Institutit të Shëndetit Publik, sipas asaj që referohet nga Ministria e Shëndetësisë, shkon në 400 teste mesatarisht në ditë, po flasim një mesatare të ditëve të fundit. A kemi mjaftueshëm teste dhe pse u vonohet qytetarëve një tampon, zonja Ministra? E para, unë duaj që t'ju garantoj që kapaciteti e Institutit Publik, e Institutit të Shëndetit Publik, për sa i përket laboratorit, që është një laborator i certifikuar i biosigurisë numër 2, dhe që ka kapacitete të kryej pra si testime ditore nga 500 deri në 1000 teste në ditë, kanë dhe gjithashtu dhe kapacitete për sa i përket testimit dhe kiteve dhe reagentëve që bashkëqyrojnë pra këto kapacitete nuk mungojnë. Dhe këto ju a garantoj pasi ne që në momentin e parë kemi marrë masa për furnizimin në vazhdim, krijimin gjithashtu të një stokut nevojshëm, në mënyrë që mos kemi asnjë problematik në raport me kërkesën pra për të testuar. Testimi nuk është thjesht një mjet për të testuar, pra nuk është një qëllim në vetvete, testimi është një instrument i cili të krijon mundësinë për të vendosur një diagnozë. Ka disa patjetër që ka një sistem se si referohen rastet e dyshuara. Duhet ta theksojnë që ndërprerja e zinxhirit të infeksionit është një element thelbësor në luftën kundër këtij virusi. Dakor, por a është ndërprerja e zinxhirit të transmetimit të infeksionit një person që rri ndoshta 7 deri në 10 ditë në pritje të një tamponi, ndërkohë që ai mund të infektojë të tjerë? Epidemiologët dhe strukturat e kujdesit shëndetësor përpiqen që brenda 24 orëve, sigurisht brenda atyre afateve dhe duke vendosur edhe një klasifikim të riskut, marrjen e testimit apo tamponit për ato qytetarë të cilët kanë pra pikërisht shenjat dhe parametrat klinik që indikojnë në një situatë të mundshme COVID. Përpiqemi të mos kemi vonesa dhe mangësi në marrjen e analizave. Është e vërtet që një ndër elementet kryesor është shpejtësia e testimit dhe gjithashtu edhe shpejtësia e marrjes së përgjigjes. Ne jemi përpjekur dhe po përpiqemi që mos të lëm askënd i cili paraqet pikërisht simptoma të COVID-19 në vonesa të cilat mund të riskojnë jetën, absolutisht jo, jepen direkt udhëzimet e duhura nga numri 127, që është mjek ai që komunikon me qytetarin. Kryerja e tamponit është bërë domosdoshmëri për kalimin e pikave kufitare, sidomos për ato qytetarë që kanë nevoja të ngutshme, çështje administrative. Instituti i Shëndetit Publik ka deklaruar se kryen analiza vetëm në funksion të situatës epidemiologjike dhe jo në funksion të problemeve administrative që mund të kenë qytetarët.
Çfarë zgjidhje është dhënë këtyre? Ka patur një diskutim në Komitetin Teknik të Ekspertëve dhe besoj që do të kemi edhe një vlerësim më të gjerë nga ata dhe sigurisht edhe një vendim të Komitetit Teknik se si do të operohet për çështjet administrative. Përse nuk po liberalizohet çështja e tamponit? Vendi i fshin Kosova po mendon që kjo analizë të kryhet edhe në laboratoret private. Ju dje shpallët dhe protokollin nga Komiteti i Ekspertëve e kryerjes analizave serologjike në spitalet private apo klinikat private. Tamponi nuk është në të njëjtën linjë sipas mendimit të ekspertëve? E para duhet që të kuptojmë diçka që është shumë e rëndësishme. Realizimi i një analize, sidomos një analize që kryhet për sa i përket diagnozës, pra vendosjes diagnozës, duhet që të garantojë mbi të gjitha cilësi dhe siguri. Ne nuk mundet dot që të rrezikojmë dhe të liberalizojmë duke mos garantuar pikërisht kushtet thelbësore që duhet plotësojnë struktura jo publike për të kryer analizat. Ajo çfarë kemi bërë është që i kemi vlerësuar sigurisht Komiteti i Ekspertëve në një mënyrë shumë të detajuar dhe shumë të kujdesshme kapacitetet për të realizuar pikëparë testimin në serologji. A mendoni se nëse ne do të kishim një treg të liberalizuar të tamponit, nuk do të kishim dhe skandalin e disa ditëve më parë të arrestimit të 14 mjekëve epidemiolog specialist, duke qenë se tamponi është kthyer tashmë si çështje dite dhe të kryesh një tampon duhet të kesh shumë mbështetje për ta bërë. Para unë do doja që të prisja deri në fund fjalën e drejtësisë për të vlerësuar të gjithë ato çfarë faktën qarkullon deri tek tani dhe po e them që qarkullon në media, por nga ana tjetër ne presim një vlerësim të gjithë situatës nga prokuroria dhe sigurisht dhe vendimin e gjykatës për të parë çështje. Nga ana tjetër, për sa i përket transparencës dhe punës së strukturave të shëndetësisë, atë nuk mund ta hedhin poshtë asnjë person dhe asnjë rast sporadik, por puna që po bëhet nga strukturat e Ministrisë së Shëndetësisë, nga një personel me mijëra mjek, infermier edhe me dhjetra epidemiolog në terren, është një punë shumë e madhe, një punë vetmohuese, kush përpiqet që të hedh balë mbi punën e mijëra njerëzve apo kush edhe bën gabime, patjetër që do të ndëshkohet dhe do të gjejë ndëshkimin e merituar, pasi nuk mundet dot që të lejojmë që qoftë strukturat e shëndetësisë, po edhe në çdo strukturë tjetër të kemi njerëz të cilët cënojnë interesin madhor, që është interesi i publikut. Komiteti i Ekspertëve vendosi përdorimin e detyrueshëm të maskave në ambientet të mbyllura. A duhet ishte marrë pak më herët ky vendim që pas datës 18 maj, kur ne u hapën, apo të paktën në fillim të qershorit? Unë besoj që Komiteti i Ekspertëve, ashtu siç ka ditur që të rekomandojë dhe të marrë vendime të duhura në kohën e duhur, dhe ky është një vendim i cili ka ardhur në kohën e duhur. Nuk është asnjëherë vonë për të marrë vendime të duhura dhe nuk është asnjëherë vonë për t'i zbatuar ato. Mjekët në vijën e parë sigurisht kanë qenë ata që kanë dhënë ndihmën dhe kontributin e madh, ndërkohë që është artikuluar publikisht edhe për tyre në statusat e tyre personale në Facebook që të ketë më vëmendje qeveritare për sa i përket financave të tyre, ose më mirë të themi të mos shpërblehen vetëm me bonuse, por të kenë një rritje të pagave të tyre dhe kjo rritje të jetë e qëndrueshme. Është menduar apo është parë kjo kërkesë e tyre, sidomos e artikuluar tashmë në kohë pandemie dhe sidomos 4 muaj pas një lufte të ashme me Covid-in nga ana juaj ose nga ana e qeverisë? Kjo padyshim nuk do mbetet asnjëherë vetëm një kërkesë e mjekëve. Ky është një prioritet i qeverisë. Ju e dini që përgjatë gjithë këtyre viteve ka patur 2 rritje pagash në vitet e shkuara dhe janë rreth 17% rritje pagash për mjekët dhe infermierët në gjithë sistemin shëndetësor, ndërkohë që është dyfishuar masa e shërbimit roja për mjekët. Dhe pikërisht përgjatë periudhës së pandemisë, për gjithë mjekët, infermierët në vijën e parë të luftës kundër Covid, është vendosur një masë bonuse specifike mbi pagë për sa i përket mbështetjes dhe incentivit financiar të vendosur pra nga qeveria shqiptare. Një pyetje për Spitalin COVID-3. U deklaruar 3 muaj më parë nisja e punës dhe ndërtimit të këtij spitali dhe vetëm javën e shkuar ka filluar ndërtimi i këtij spitali. Pse kjo vonesë? Krijimi i strukturave pra të dedikuara, siç është Spitali COVID-3 apo Spitali COVID-4, i cili po ashtu ka një kapacitet të rreth 100 shtretrish, kërkon gjithashtu dhe stafe të dedikuara dhe ne
kemi filluar përgatitjen për krijimin e skuadrave të mjekëve dhe infermierëve, të cilët do të direkt pra do të alokohen në këto struktura në momentin që do të jetë nevojshme. Ku do t'i gjejmë për këto dy spitale? Ne kemi kapacitete, ne kemi që në momentin e parë krijuar një rrjet të gjerë vullnetarësh, cilët mjek, infermierë, cilët kanë shprehur dëshirën për të kontribuar pra në këtë situatë. Dhe duhet ta themi këtu, resurset janë të limituara, por ne po i përdorim ato me eficiencë, pra kemi mundësuar që të kemi pra grupe mikse të mjekëve të ekspertëve të shërbimeve multidisciplinare, të cilët do të alokohen qoftë në COVID-3 dhe qoftë në COVID-4, dhe ndërkohë do të vazhdojë trajnimi i mjekëve dhe infermierëve edhe në spitalet rajonale. Zonja Ministre, ka një parandjenjë në popull sikur do kthehemi përsëri në mbyllje. A do ketë një vendim të tillë qoftë edhe lokalisht? Nuk vlerësohet momentalisht me shifrat të cilat jemi, dhe sigurisht se si po shkon epidemia të paktën në 2-3 javët e fundit, nuk ka një rekomandim të komitetit që të çojë në mbyllje qoftë edhe pjesore. Vullneti ynë nuk është për të mbyllur dhe për të kthyer mbrapsht në mbyllje dhe në masa agresive. Por virusi, nëse ne e lëm që të fitojë terren dhe të përhapet, atëherë virusi do të na mbylli vetvetiu, sepse do mbylli familjarët në shtëpi, kështu do të cënohet rrjeti i zinxhirit të aktivitetit të familjarit dhe kështu të cënon edhe ekonominë. Ka disa shqetësime nga specialistët e Institutit të Shëndetit Publik të publikuara dhe në statuset e tyre se në media po i lihet shumë hapësirë disa personave të cilët në thonjza quhen gjitholog dhe që po trazojnë mendjet e qytetarëve në lidhje me teoritë konspirative për mos ekzistencën e virusit e të tjera si këto. A e mendoni se duhet parë nga Ministria e Shëndetësisë ky trazim i ujrave mediatike nga persona të tillë në bashkëpunim me AMën, sepse cënohet rënd situata e shëndetit publik nga këto deklarime nga ana e Ministrisë? E keni vlerësuar këtë gjë? E para, patjetër që e kemi vlerësuar dhe kemi ngritur këtë shqetësim, edhe jo vetëm të gjithë ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik, ekspertët e Komitetit të Ministrisë, por edhe nga ana ime personalisht, është bërë shumë herë apel për qytetarët, por edhe për mediat, e para për qytetarët për t'ju drejtuar vetëm autoriteteve të shëndetësisë, për autoriteteve shtetërore kur bëhet fjalë për marrjen e informacionit, por sigurisht edhe strukturave të pra të medias për që në një kohë pandemie të kenë më shumë vëmendje në statusin e personave të cilët ata ftojnë pra në televizionin e tyre apo në mediat e tyre, pasi ka një impakt direkt dhe ne dim shumë mirë rolin e medias, sepse çdo gjë që jepet në media sigurisht nga njerëzit mundet pra që të pranohet ashtu siç thuhet, prandaj është shumë e rëndësishme garancia që ne duhet i ofrojmë publikut që informacioni të jetë i vërtet dhe që të jetë i certifikuar gjithashtu edhe nga autoritetet shëndetësore. Aktualisht në Shqipëri po vinë grupe turistësh nga Anglia, Suedia, vende të cilat kanë shifra të larta. Nga Kosova gjithashtu po vinë në fundjavë shumë kosovarë, ne i dim tashmë shifrat e prekjes së tyre. A mos ndoshta me këtë hapje të pakontrolluar të kufive në kuptimin e Covidit po flasim, ku në lejohet hyrja të gjithë personave nga jashtë, pa kryerjen e një tamponi, po rrezikojmë importimin e rasteve me Covid? Është vërtet që Shqipëria nuk ka vënë kushte për sa i përket po themi qarkullimit të qytetarëve nga vendet qoftë të rajonit, qoftë edhe më gjerë. Po ka një të vërtet, po ka të vërtet që vetë vendet në rajon apo vendet në Europë më gjerë kanë vënë në restriksione për sa i përket kufizime, pra për sa i përket lëvizjes së tyre, i kanë bërë thirrje udhëtarëve dhe qytetarëve që nëse nuk kanë nevoja të domosdoshme të qëndrojnë në vendin e tyre. Dhe sigurisht duhet të themi që nuk kemi një fluks kaq të madh të pushuesve të cilët vinë në Shqipëri, edhe pse të themi të vërtetën, turizmi ka filluar dhe ka patur pra patjetër grupe udhëtarësh të cilët kanë ardhur, por kanë ardhur të certifikuar nga vetë pra vendet e tyre dhe vetë ata kanë patur certifikatat e tyre. Sigurisht është një moment i cili është duke u vlerësuar, por edhe sipas kritereve të Qendrës Europiane të Kontrollit të Infeksioneve, risku i infektimeve nga një vend në një vend konsiderohet një risk i ulët pra, por ne jemi duke vlerësuar sepse me
Me vlerësimin e kritereve epidemiologjike, sigurisht do të rivlerësojmë edhe ato çfarë janë kriteret aktuale pra që ne kemi vendosur, qoftë edhe për hapjen e kufit. A do ketë hapa të tjerë, zonja ministre, për të ulur numrin e infektimeve? Ne do të marrim çdo masë të domosdoshme dhe të drejtë me qëllim uljen e përhapjes së infeksionit COVID-19. Për ne, jeta e çdo qytetari ka rëndësinë maksimale. Ne do të vijojmë të marrim çdo hap të domosdoshëm për të mbrojtur jetën dhe shëndetin e tyre. Ndaj masat në lidhje me mos lejimin pra të klubeve të natës, të diskove apo lounge bareve apo mjediseve të tilla si këto dhe vendosjen e gjobave dhe sigurisht në rast përsëritje dhe pezullimin e aktiviteteve njëvjeçare, por qoftë edhe vendimi për ndalimin e çdo lloji muzike në çfarëdo lloj aktiviteti pas orës 20 të mbrëmjes, sigurisht janë masa të cilat forcojnë masat e deri tanishme dhe padyshim do të sjellin edhe impakt, qoftë edhe në përpjekjen që ne po bëjmë, që është një përpjekje e madhe e të gjithëve dhe mbi të gjitha e qytetarëve për reduktimin dhe uljen pra të përhapjes së infeksionit në vend. Faleminderit për këtë intervistë dhe për vëmendjen që na kushtuat. Faleminderit ju.